Dallimet më të fundit në vend, por jo vetëm. Ne vazhdojmë me telefonat. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Jo, do të them, tani do të them shumë shkurt. Jepi. Ka qenë edhe piktori, në Gjerman ka qenë, në Hitleri ka qenë edhe piktori, dhe. E di këtë mune, ja, Hitleri ka qenë piktor këto, a shumë bështetësi, me që kërvinistri në dhe të rinjën. A ka vërtetësi, po kështë nëse popli fort, nëse popli fort, kjo dhe thot me datën kur të tjene ta zhjevet në pranverë, duhet aty ashtë puna tjene, aty ashtë ajo në qyria e popli. Kur që në zhjevet ata, mos i shkala do të dhëti, e kanë marrë mënë të popli, mos i shkala do të dhëti. E kanë marrë, ju falem vërë shumë. Dakor. Këtë mbarë, zotre. Mirëmëngjes, si është e mundur që kryeministri erdhi folje u tall në parlamentin duke thënë opozitës se ju s'keni punuar dhe i ditë punë, ky që ka punuar shumë që vjen një herë në 6 muaj në parlament orë me këtë tallet ky. Dhe ky është i pashëmbullt në botë. Ju përshëndes.